Donaldi reagon pas akuzave të Albi Nakos për Romeon. Mbrëmjen e kaluar në prime, u fol dhe për konfliktin që Romeo kishte me Roza Latin. Romeo hyri në një debat mes Rozës dhe Heidit, duke i dalë kësaj të fundit në mbrojtje dhe Rozës ju drejtua me fjalën "je keqe". Por që kjo gjë solli edhe reagimin e ashpër të Rozës në lidhje me përfshirjen e tij në debat në mënyrë të panevojshme. Por gjakrat do të nxeheshin më shumë pas fjalimit të Albi Nakos, ku ai e akuzoi Romeon se shfrytëzon vajzat për të bërë lojë sepse vet nuk ka këllqe. Pas këtyre komenteve fyese, ka reaguar edhe vëllai i tij Donaldi, ku përmes një postimi në profilin e tij në Instagram është shprehur se si e shikon Romeon në këtë lojë. Në postim ai shkroi: "Ta bëj edhe unë një herë opinionistin se s'më gjen gjë. Romeo pas ka frikë të merret me gocat, kur më shumë debate ka me goca. Një goci përmend jetën jashtë dhe vetëm se nuk jo kthye me të njëjtën monedh, pas ka frikë dhe mungesë argumenti. Imagjinoni të kishte folur Romeo për jetën e asaj. Ishte bërë problem kombëtar, por nuk e diskuton njëri këtë. Romeo vetëm ofendon kur Romeo si thon nuk e burr se futesh në muhabet e grash. Kur muhabetet e grave vdesin ta përmendin për puçi puçi dhe e ftojnë në debat. Romeo thot i mbroj njerëzit e mi. A gabim, ti mbron njerëzit. Jo, bën strategji. Jo, është mirë ti mbrosh. Po pranoje që i mbron. Se kur i mbron është mirë që mbron e tjerë tjerë. A se harrova. Mirë që u morën mungesat sot. Që kuptuan që koreografi që nga aty dhe pas ka pas mendimet e tjera, kur rrinte mes shokësh, por mendimin e vet e jep vetëm kur merr sinjal nga opinionisti. Hajde dhe ca duartërkitje tani për këtë që shkrova, dhe pse nuk duhen.